Një sondajji i monitor me 1024 persona të shtresës mesme dhe profesionistë të fushave të ndryshme zbuloj një trend të rritë e migrimit të personave të arsimuar dhe në gjëndje të mirë ekonomike. Ga të anketuarit që jetoni në Shqipëri, 20% kishin bërë gati planet dhe infrastrukturën për të ularguar gjatë dy viteve në vijim. 33% atyre që pohuan se kanë menduar të largohen, i takojnë grupë moshës 20-29 vjeqë, dërsa 38.5% grupë moshës 30 dheri në 39 vjeqë, ndryshë nga populata e përgjithshme që shikon si arsye e kryesore të emigrimit, statusin ekonomik dhe punësimin në shtresën e mesme dhe të profesionistët, arsye ja kryesore pse kanë vendosur të largohen nga Shqipëria, është mungesa e shpresës se gjërat mund të përmirsohen dhe gjithashtu vlerësojnë të rëndësishme mungesën e cilsis në shërbimet shëndetsore dhe arsimore. Të anketuarit të reguan se kanë pakën të lartë me standartet e jetës në Shqipëri, mungesën e perspektivës për të ardhmen, cilësinë dobët në arsim dhe shëndetësi, korrupsionin e lartë e të tjerë. Më shumë se 60% mendojnë se duhet të ulet korrupsioni për të zvogëluar emigrimin e të rinve, dhe gjithashtu për përmirësimi i shërbimit arsimor dhe shëndetësor konsiderohet nga gati gjysma e të anketuarve. Sondazhi i monitor evidentoi se nga 187 të intervistuar që jetonin jashtë vendit, mbi 57% nuk kanë në plan të kthehen në Shqipëri ose maksimumi do të vizitojnë vend vendin për pushime. Vetëm 2.1% kishin planet aferta për iktim dhe 23.5% pas disa vitesh, ndërkaj që 20.6% kanë vendosur të ikin në dy vitet në vijim. Studimet të tjera mbi zhvillimet demografike të vendit regojnë se Shqipëria renditet në mesin e 10 vendeve me nivelin më të lartë të emigrimit në rang botror. Organizate e kombeve të bashkuara në projekcionet e reja për popullësin globale e referon Shqipërin si njënga vendet që do të përbalet me rënje të popullësin përgjësis në nivellet 14% në 30 vite të ardhshme. Vendy në listohet ndër vendet me normat më të larta globale të rënje së popullësis, kërësisht nga emigracioni i larti të rinve, të cilët më pas në në rënje e popullësis të mbetur. Banka Butrore në raportin e fundit rajonale evidentoj se Shqipëria kishte normën më të lartë të emigracionit me starë si në krasim me vendet e tjera të Balkanit përëndimor.